Kryetari i Komunës së Gjakovës Ardian Gjini sot priti në takim ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë Petrit Malaj. Ai tha se është gjithmonë kënaqësi kur pret mysafir nga Shqipëria, pasi lidhja mes vendeve është e posaçme, si institucionale ashtu edhe njerëzore. Si gjithmonë, posaçëri sot është kënaqësi me prit ambasadorin e Republikës së Shqipërisë në Kosovë. Ne biseduam bashkë, ambasadori është në vend vetin. Na kemi ambasador Shqipërisë. Po e konsiderujem të qyrë sikur në vend vetin, sikur që ambasadorët e Kosovës ndjehen në Shqipëni. Me të vërtet është knasi i jashtëzakonshme. Bashkëpunimi njerëzor, institucional, shtetëror në gjitha aspektet mes Kosovës edhe Shqipënisë është këti posaçëm. Nuk ka vend tjetër me cilin marrëdhënie të ngjësoj, për shkak se të natyrshme. Ndërkaq, ambasadori i Shqipërisë Malaj tha se ndihet mirë që banorët e zonave të veriut të Shqipërisë e kanë gjetur gjithmonë derën hapur në Gjakov për shërbime të natyrave të ndryshme. Gjakova ka një transformim, ka një zhvillim, ka një ecje përpara në rrugtimin e saj për të bërë vërtet një qytet jo vetëm i pranuar për qytetarët e saj, por të jetë i mirë edhe për ne që apo për të gjithë turistët që kalojnë këtu, sepse kemi një gjithë përbashkët që shumë turistë që vinë edhe në Shqipëri, vinë në Tropoj, në Valbon, kalojnë pikrisht mes Gjakovës. Dhe duat përmend një fakt. Duat përmend zemrën e madhe të gjakovarëve, të Gjakovës, gjatë çdo momenti ka shi trevave tona të veriut, ka shi Kuksit, Hasit dhe Tropojës. Sepse ata e kanë gjetur këtu një derë të hapur, kanë gjetur këtu në rastet kur kanë pasur nevojë për ka pikpamja shëndetësore, kanë gjetur një spital, kanë gjetur veten në biznesin e tyre të përditshëm, në jetesën e tyre të përditshme. Pra Gjakova është një pikë shumë e rëndësishme për ta. Nga aty u theksua rëndësia e bashkëpunimit në mes të ambasadës së Shqipërisë dhe komunës së Gjakovës, bashkëpunim ky që do të thellohet edhe më tej.